Të nderuar teleshikues, kudo që na ndiqni, ju përshëndesim nga zemra këtu, nga studio e televizionit Syri, kam nderin që pranë meje është, si zakonisht, Bekim Ibrahimi. Bekim, përshëndetje dhe mirë se ke ardhë. Mi brama, përshëndetje dhe mirë se ju gjeta. Faleminderit shumë, Bekim. Unë i drejtojm teleshikuesve dhe i përshëndes këtu nga Zvicra, sidomos numërit të atyre mërgjimtarve cilët janë kthyer nga pushimet. Uroj që të kenë kaluar mirë dhe të kenë filluar prapë këtu mirë jetën e tyre të përditshme, edhe pse gjallëria tash nga atje u kthye këtu. U kthye edhe Bekimi këtu në televizion. Bekim. Po, na tregon pak si të shkoj ky pushim, Bekim. Po, pushimi më shkoj shumë mirë, dhe më thonë në punë. Nuk bona pushim personalisht e që. Në dejta këtu në Zvica, edhe ku më vazhdo punë. Në pasat shumë punë që së këmë bo pushim e fare. Bekim, dijet për ty e se kove të fundit ke rrugtue nga një vend tjetrin, dhe pushimet ja ki lanën atyre të cilët vërtet kanë pas nevojë për pushime, kurse ti je marrë me aktivitete, pra për dhe të leshëguesit Bekimi është një këngëtar i cili sidomos dy vitet e fundit, edhe pse edhe më herët është marrë shumë me muzikë, mirë, po këto dy vitet e fundit vërtet i ka dhonën pak si një raket dhe gjindet në Shqipëri, gjindet në Kosovë, në Maqedoni, në Zvicër. Gjithandej. Ka sjell një numër të madh të këngëve, cilët është vërtet për të vlerësuar dhe këtu sonte është për të promovu këngën të cilën e kemi dëgjuar edhe më herët, por tani ki e ka ri për të ri, thotë vetë më the të dua. Bekim. Po, da. Kujt i ke thonë, apo kusht ka thonë, të dua, të dua. Po të dua, të dua. Ashtë kjo kongë është cover, është kongë e këndume, kove shumë të mahershme. Edhe këtë kongë edhe vete kemi këndu këtu në për evente, në për dasëma, në për lokale këtu, kemi këndu me qindra herë. Edhe kompozitorit më ndrapi që ta felimdore për këtë orkestrim, super orkestrim, në formë tjetër, se si e kemi ndëgju herave tjera, edhe ma pa të regu këtë kongën e thash, ok, si duhe bëjmë, pëlqej stili si e mendojej të më ndërtoj kongën. Po është kongë cover, do më dhësja këmë dedikua s'kujtë. Po, po, është cover, mirë po, ti më të regu mu e pëse e zgjodhe këtë. Po e kemi këndu, 100 herë live, 200 herë. Po, a kush u tha vetë? Po mirë, ti ke këndu edhe tjera 100 e 200 herë, po pse bashkët? Po është kongë, se me përqetu? Mos ndoshta, se ti jeton me bashkëshortën dhe fëmijët. Sigurisht, sigurisht. Mos ndoshta, tu ka kujtu e ndonjë nostalgji e bashkëshortës, kur dikur një kotë ka thonën... Jo, nuk përshtatët konga, nuk përshtatët konga, se në fund konga do pëdo largohën ato, unë jam bashkë me grujnë. Nuk përshtatët. Po, mirë po, mos mungon dhe shta fjallë, se gruja, tash, kur të rritën fëmija, ma shumë anon ka fëmija. Po, për moment fëmija doj kam të rritën do të vogë, kështë që jam regull, në regull jam. Bekim, tani, kanga dijet kuptohet, po të këthemi, ku e ki bati këtë kangë? Realizimi kangës, do thot, komponimi, realizimi, ku shë ka ba dhe ku e ki ba? Kangën dhe më ka orkestruet më në Rapi, në Elbasan, që e fëllim drej shumë, më ka bo një orkestrim shumë të mirë, edhe një pra kanga është e këndume, cover është, po edhe më në Rapi ka bo në verzionin ndryshe, pe i verzionin që i kemi ndëgju në kangën në vetë më thejtë të dua, edhe në këndova pak më ndryshe, dhe më thonë në stilin artistik drejtim klasikë, këse më këndu kangën, edhe ka dolin ndryshe, pe i kangëve që ndëgju vetë më thejtë të dua. Videon e këmë bo në dy lokacione, dy vende, e këmë bo të Tropikalin në Durës, ati jemi rëdhdetit me atë figurantët, me atë artistën, dhe më thonë që ka marë pjesë, edhe e këmë bo në Tokbashë në Prishtinë, e këmë bo një pjesë
duke këndu dhe duke jetë në për të bashkë. Do të ke bashku e Shqipërinë dhe Kosovën. Po, në kitë kongë. Në kitë kongë. Dhe mënyrën artistike. Po, dhe në gjitha format e kësha bashku në Shqiptarinë, se kam probleme. Ate a thëmë hapë të zi. Une, për gjithë të leshikuesit, them se Bekimi është vërtet një rrugtar, të themi në këtë kuptimin, sepse rrugton nga një vend në tjetrin, është një biznismen cilin e njofin këtu në Zvicër një numër i madhë, dhe jo vetëm si shqiptar, po dhe një numër i madhë qoftë nga shtetet tjera, Austria dhe kemi pa nga disa video ku ti mështerike edhe... Nga gjithë Evropa. Nga gjithë Evropa, realisht më i me thonë nga Amerika deri në Ukrainë, po sidomos Evropa qendrore me Ballkan, më thonë... Edhe në Ukrainë? Po kam edhe deri në Ukrainë. Mos ka qenë ndonjë shqiptar nga Ukraina të ti me blej diçka? Jo. Të Ukrainës muzikanta. Me që ato vinë shumë për cirkus në Zvicër, do shta për shqikus me thonë, ato vinë shumë të Ukrainës me bu muzikë cirkuset e Zvicërës, edhe kanë rëmë kontakte dhe vinë edhe tek biznesi jemë. Bekim, unë e thash si një rrugtar, dhe thot Bekimi rrugton përshka këtë biznesit që ka dhe është nëna e vakive. Ma ke thonë këtë. Bekimit gjithmonë i ndodhin diçka. Qëra pozitive ndodhin. Pozitive, ja, nuk mundet me qenën pozitive kur ti në fakt shkon të berberi, e berberi e ka mjekrën kaq të madhe, e ti thue ka marrë më rrujten. Po, prapë më ka ndodhë me berbera, se këmë tregune me berbera kërë kam qenë për në berat, po tash më ka ndodhë në Tiranë, edhe në qendër Tiranës, afër sheshit Skënderbeut. Me që bëjë për me në berberin, është reale, gjithmonë i thomë gjërat reale, shkova, kisha gjirim, me shku të shkallat u janit, me bu një kogë me gjirim, edhe shkova të një berberat i afer, edhe për shëndetje si jeni, tha, për shka jetë, thash për rojam, tha, jo, më falë, tha, nuk kemi ujë për mëme, tha, është ujë ndalun, do më dhe ka ndalojnë. Qysh, në një rojtore dhe nuk ka ujë? Nuk ka ujë, tha, nuk ka ujë, për mëme, tha, s'kemi ujë, djallë. Tha shko, tha një 50 metra largë me, tha është një tjetër. Shkove të ideali, si e mirë, tha, edhe realisht si e tha ti, kështë e mjekërën të madhe. Tha për shka jeti, tha shumë e përroj, po pra kisha, jo, tha, na vetë presmi flokë. Edhe ja thash këtu, shpejt, tha është po normal, tha është ti më konë që i runi, kështë e ru edhe vetën tonë, për ata. Shkove të i treti, po ndodhe kjo, ndodhe reale, shkove të i treti, tha, urna, tha është jam përroj, tha, 15 minute dush me pritë, tha me në ardhë të brisqet, zhilet, shoflet, tha, për moment kështu, shkova të i katër të edhe, sa shkova, thash, jam për brisk, tha, hullu, e, thash, falenderit, i katër të. I katër të, do të për një shërbim të mjekrës, duhet me shkuem në katër dyqane, apo? E bo ndodhe, tash, qa të thotë, kjo është reale. Po, Bekim, të ndëruar të lëshikues, Bekimi Vaimi vjen nga Gjilani. Ky vetëm se njëherë e ka të regu e biografijin e vetë këtu në televizionin Syri dhe mos të themë vetëm se njëherë, po disa herë e ka qenë. Bekimi është të themi i shtëpijës televizionit këtu dhe ne e pranojmë gjithmonë me kënaqësimet madhe. Shumë faleminderit. E gjashta herë që jam studion tate. E gjashta herë. E gjashta herë. Dhe si cëllën herë, edhe ma i shpijës bona. Ashtë kënaqësi jeni moderatori shkëllqyë. Ta thëmë kështu hapë të zërë. Faleminderit. Ashtë kënaqësi e madhe me qenë balë për balë. Po edhe me gjithë ato tjerë që i kam qenë, ashtë një kënaqësi në kitë shtëpin të andë, shtëpin e të vësyrë. Ta thëmë shumë njërë globalë. Absolut. Une pajtona pavarësisht edhe në televizionet tjera atje të këne, është kënaqësi me vim nga atje dhe i përshëndesim gjithë pavarësisht. Sigurisht. Ku ti shkon dhe ne kemi edhe lidhjet tona, ne bashkëpunojmë sidomos me vendlindjen dhe ne edhe ty të shikojmë atje ku shkon, tash ata me sigurin të shikojmë prapë që këtu je. Po të dashë për mes Facebookit, YouTube-ës e kështu, për mes televizionit tanë. Po, Bekim. Po, orda. E theve akullin dhe nga Shqipëria që ishë në televizione, këtu në Zvicër, të themi je i shtëpis, si që thash pak ma herët. Tash ishe edhe në televizione atje në Kosovë. Po, kam qënë. Cili ishte dalimi, të themi, nga Shqipëria
edhe këtu televizioni syri në Zvicër me Kosovën. Me Kosovën. Po, shefe, unë na i dalim shumë të madhë nuk pashtë, ta shvarë në cilin aspekt po e banë edhe pyetjen, që edhe për më përgjigjën... Shoqëror, të themi, edhe medial, pavarësisht, po. Po, me që unë kam qenë për promovim të kongve, sigur dhe që jam të këti, po. Unë mu i me thonë që edhe këtu që ishe në Kosovë, këmë kalu shumë mirë, po, këmë kalu shumë mirë, na i dalim shumë të madhë në atë kuptimin nuk e pashtë. Ka qenë edhe ati një eksperiencë ndryshe, moderatorin ndryshe, që më bëzë bëndë është edhe reklamë se ku kam qenë dhe që kam qenë. Po, po dhe më thonë, po, ishte për mu edhe një përvojë e re, dhe më thonë që isha edhe me një televizion me ndihmë të Kosovës, ishte një kënaqësi që në shtëpi teme të jam edhe ati në televizion. Absolut, pa asë një diskutimi është... Po, unë i shuj vetë në shtëpi, sa të jam para kamera, në televizion, a shtëpia jam e me një farforme, ta them kështu. Po, më varë se shtë jam Prishtina, në Tiron, a këtë në Zvicër. Jam para media, para teleshikuze. Ne jemi, pavarësisht, edhe unë e them këtu në Zvicër, si medium, ne jemi zbashku me atë atje, pavarësisht, kur dhe në qëfar forme ne jemi zbashku. Dhe kur t'jemi atje, kuptohet, jemi atje, kur jemi këtu, mirë po, këtu, tash ti në pushime nuk ishe bekim. Jo, punë kam bo. Se pushimet të tha dhe vetë, i kumë konsumu duke shku gjdo muj, gjdo muj të shku ka 3 dit, 4 dit, edhe ta them drejtën me që klientët u mësun gjdo 3 javë, 4 javë me bo promovime, që 2 javë të fundit të më shkru me qendra që ndodhe me ty, pëse nuk e bo promovime. Për të njërën, i kumë bo 2 promovime, 2 promovime që i bërë para një muj gjyze, po, edhe... Cilët kangi ishë në bekim aty? Ashtë konga Zjarmia saj edhe Tornado, dy kangi promovova. Dë thotë Zjarin Tornado? Jo, janë dy kongë dryshme ato, Zjarmia saj edhe konga Tornado. Po ka Zjarmë, Tornado ka Zjarmë. Po pikrishtu në une po lidhem tash me këto dy kangë që i ke kënduë, mos ndoshta ka vez, adi siku shkrepsa edhe malet atje shkun u dhezën Shqipëri. Pe kongëve të mija, isholla jo, isholla s'ka ndodhë kjo që pe kongëve të mija mu dhezë malet. Le të dhezën djenat e njerëzë, po jo malet. Ata dhe të konga me që më pyta, të më një të forë që më dodi me familjarët e mi, me nonën teme. Se me që i promovohet dy kongë... Jo, tash unë e dhe tash troj pytje me gjemë. Mirë, me këto dy kongë cilë ti i promovove, sa e pëlqynë familjarët edhe sa e pëlqynë shëqëria jote? Po, të mësë parit në alët e familjarët, edhe e para nona. Nona e ko vendin e vetë. Po. Edhe bisedoj me nonën, që bisedoj qdo ditë gati me thonë, telefon. Edhe thashoj nona, i po kongë, të tha po, se me që dy kongë kësa i radhe, edhe nona si duket në telefon e ko pak problema, se me po bashkë sakta, kupton. Thash po, ha, cila të pëlqej? E tha që e po në një këmish, sa dhe që e kështë qit pijomën për mi këmish. Qëfar pijomën? Thash, kështë qit një pijomën të zezë, joj non, jo, thash fanelët, gjamperi, nuk është pijomën. E tha nona nuk e gëmë po mirë, tha të e bo vetë me vetë i menë, që pas ka bo këtë ideal jem, kështë e pas ka qit pijomën për mi këmish. Tha dhe sa këmish e mirë, tha dhe me komin e mirë, me komin me lëdin që e popullorë, tha shumë me komin e mirë, tha mirë, tha ti mirë. Aje qëtëra tha ku e di, tha të rradës, di shak, no, tha mirë, mirë, apo, tha për zote dhe atu e bo menë që nuk më bo pijomë. Jo, tha shumë qanë perë, nuk pëse ke po mirë. Aje tha nona s'ko gollë. Amo kanga i ka pëlqyje? Po, kanga i ka pëlqyje, edhe që pyte edhe për shoshërinët, për refoncat. Dy kongët jam pritë shumë mirë, gjdo kongë i ka klientelën e vetë. Do nërë kam foncat me që i pëlqenë dy kongët, po kam edhe foncat që i pëlqenë vetëm njërën kongë, ki tjetër në ma pak. A guptonë, do më thonë, gjithmonë një pak ndarë. Edhe dy kongët e kanë stilin e vetë, e kanë vlerën e vetë, i kanë e qartë. Po, do më thonë, dy kongët jam pritë mirë. Komentit i kam shumë të mirë, do më thonë, nga klientat, për dy kongët. Po edhe përveshje me që aja shakaja e nonës, ta thëmë edhe përveshje teme për outfitin teme, dhe më thonë edhe përveshje se mbajnë klientat mu foncat, edhe mbajnë komplimente ose sugjerime, mbajnë, ta thëmë edhe një të fort, për të konga nëllës kërë i këmë bumë, ka po njërën me qërapa të zezë, a kam që tha qërapa të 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 bardhë, është dashtë me pasë, edhe aty më kam po, dhe më thonë.
Dhe më laq, aq të, dhe më lënë edhe që nuk e ku pas pijom, të zjanë mje për ku pas fanele, ta përshëndes në onën temë dhe gjithë familjarët dhe gjithë telishikust dhe gjithë fansat. I përshëndesim edhe ne nga zemra këtu nga televizioni Syri, gjitha ta cilët në shqyqojnë, do të në shqyqojnë edhe pastaj, kurse Bekim, po më intereson të ky i cili të ka sugjerue për qorapët. Po. Dë bardha, a jeton këtu në Zvicër, a... Ki jeton në Zvicër. Atëherë, ne përshëndesim, me gjithëse unë nuk e di kush është ai, unë... Sa më nevë, në zinë qëse të parë. Jo, nuk... Dhe pa, është një kolegi jem, po... Po, është... Pra, tha, kënë regullu të fiti, tha, po, po i kishe edhe, dhe më thonë, edhe këto patikat, i kisha dë bardha, po i kishin rrethin e zi. Po, edhe qira pati këmë po zesë, se unë jam njëri real. Po i thashe djallë ti rrethin e këpuzë e këmpo zesë, a e këmpo, tha mirë, edhe rrethin dhe qërapat. Unë këtu i kam pa disa cilë punojnë edhe shqiptarë, në fakt, po. Edhe në për, unë për shprehem ju në Gjermane, Baushtela. Po, shqiptarë janë ndërtimtari, edhe ata me qërapat bardha punojnë ati. Unë së të kisha preferue. Me qëra bardha. Oshtë pak shaka. Sigurisht, sigurisht, po. S'ka lida e utfiti, veshje, ashtë veshje. Me po da fjani që të fence se si në shofin, do dhe klienta njerëzit, do dhe në shofin në shumë forma, veshjen, paracitje teme, mimikën teme, livizjet e mija, kongën, shqiptimin, rokit, gjitha gjëra, do më dhe mi thojnë klientat, në kitë kongë kështu, ka qenë kështu, do më dhe i thënë mendimit e veta, që i vlerësoj shumë, unë do më dhe sugjerimit e njerëzve, si do mos njerëzve tarti, njerëzve që, po qdo njëri që ndëgjën kongën, shife e ndëgjën nga aspekti vetë, se si ndjena i vetë edhe thotë, edhe do më dhe nga gabimet përmisomina. Gjdo vrejtje të themi, ndoshta dhe kritikë, po. Duhet ta marrim pozitivisht. Sigurisht, sigurisht. Po, megjithëse vendimet i merr ti, Bekim, unë e shoh se Zoti ja e fida, ai është zakonisht këtu poeti nga Shqipëria, ai të përshëndet dhe falenderojmë, përshëndesim edhe ne. Shëndetoni janë, edhe për falenderoj, edhe gjithë tjerë. Po, është Arben Mehmeti, Mirza Saiti, Jahe Fida, Majlinda, Pajaj, shofë, Gjon Prendrekaj, Mevlude Ukaj, është e përshëndesme i vushtrien, gjithë atje. Po. është edhe një nip i imi qenka Mahiri, e përshëndesim Preshevën Mahir. Përshëndesodhen Mahiri, dhe përse nuk e njofë, po. Përshëndesme gjithë. Bekim. Po, orna. Sa ke pas fështirë gjatë kohës pushimit tani, bashkëshortja ka qenë në pushime jutja, po? Po, me dy fmi ka qenë atjo, në me djallin e madhë këmë nejtë këto. Mirë, me djallin e madhë, cili e bëshin në bukën, Bekim? A ti e djalli? Ja, ja, djalli veç ka u në tavolin dhe ka hangër. Kër ka qenë u atjo, si do mos ka dalë me shokë të vetë, unë këmë bëhë bukë, këmë ponu. Qëka ki bëhë, Bekim, ki përshit vo? Po, ka tri, ka katër. Po zikonit, po këmë bëhë vo, këmë bëhë shpageta. Shife, këmë bëhë shpageta bolognese në darkë, kurse shpageta me makarona me shpeshku të ndrejkë. E kupton? Oh, edhe jo. Pesme e këmë dru, ja këmë dru të më thonë orarin. Bolognesin para dite, me mish peshkin mas dite. Në mërë këmë bëhë edhe kacikë, që është dhe kofësha të ullës e... Pa. Këmë bëhë gjëra, vetëm që s'këmë gatu, që s'këmë bëhë burek. Po, mirë. Dhe bëllonë, une kam edhe qef gatimin, dhe bëllonë edhe di me gatu. Po për veti, jo kështu për nëjë darë se ma diqka, s'di me gatu është. Baklava, po qka di me gatu? Ja, ja, baklavja, s'di baklavja, ja. Gjërët tjeshtë, edhe salatën me mbarë pekesën, s'dhe mi hullë sa salatën. Do të dhe salatën për dishe me ndreshe, mirë. Po, e lomë, është e këtë, me të mi hullë sosën. Bekim, në të regoni një jarje në Kosovë, qëfar të ndodhe i tash gjatë gjirimeve? Diqka interesante. Gjatë gjirimeve? Po. Sepse ti gjirimin do të kangës të klipit e ke ba edhe në Kosovë. A, këtë kangën e vetë më thejtë të dua? Po, vetë më thejtë të dua. Ta e bërë për 10 mujtë. Ti këthemin e kangës tash për më tepër. Po, po. Do më dhënë në i përjetim gjatë gjirimeve. Po, në një përjetim të mira, po. Vetëm për këtë kangën, për gjësie ki fjallë të shumë. Jo, po flasim tani vetëm se për kangën. Po, kjo kangë do më dhënë realizu, si e thashe dhe më rëtë, para 10 mujtë, në tetorik më realizu.
do të thonë. A, do të thotë, klipi është shumë i hershëm. Po shumë i hershëm, lloja atë video duket 10 muaj më i ri se sot. Po mirë ti, mos ndoshta edhe sot dukesh më i ri se atëherë. Tash, ajo mund më ndodhë, ajo mund më ndodhë, ajo mund më qenë, nuk e di, po, reale është që do të thonë tetore ku më bëhoj në gjizimin e kongës. Për këtë kongë nuk ka pas diçka specifike gjatë gjirimeve, se kemi pas vetëm një artiste. Realisht, po, po, është një ngjarje e vogël që mujmë e tregu. Kemi pas në regji që ta bëjmë me këtë artistën edhe me një kabriolet. Makin. Një shëtitje, po. Po, po, me një makinë. Po, ku shku me marë makinën, edhe i kishte dy kabrioleta. Nga dy kabrioleta, në fund asnjërin se morëm. Po, çfarë ndodhi? E morën një të mbulum edhe keni jo, as mbulum, edhe keni një ndë një urë, keni bërë kabriolet. Jo, me bërë kabriolet. Jo, edhe këtu ndodhi befasi. Njëri kabriolet nuk i kishte dokumentacionin. Thashu nuk e marë pa dokumentacion. Thashu nuk vi, ne jemi gjatë gjerime në ndalë policia, o jo, jemi në artisi, se jemi artisi, jo i kujtë ashtë makita, thashu nuk e baja gjë, thashu, se leja e pu. Kurse për kabrioletin e dytë nuk e gjeshin qelsin, me dhez makinën. Dhe një orë ati kemi ndajt, kemi po, me thirë tjetër në agjension që kisha, ishte ora mbromi, edhe në zunë, edhe në video duke se mbromi, dhe përdojnë kemi po, edhe ece në përdeti, edhe ka qenë logaritë e tetor, ftof në kashtia i regjis, tha dhëthi dhe këpusa dhe në përruji, në përdeti, po, edhe zbath kemi ecë. Oh. Po, pak freskët, po. Ja, dolem. Po do më dhënë, dy kabriolet, ata si jërën së bujtëm për këtë gjerim me marë. E, Avni Osmani të përshëndet, të të sukses e bekim. Falim derit, të përshëndes, po. Dhe Avni në të përshëndes, po. Falim derit, po. Një Avni. Po mirë, atëherë, do thotë e gjirut pa kabriolet, apo? Po, pa makinë fare, do më. Pa makinë fare. Po, e hekëm ata nga regjia dhe bërën, pasën dhe i e bërën në Prishtinë, do më dhënë, ecën tokë bashkë. E bërëm atë ecën dhe këndim këmbo edhe në Tropical atine, me një lokal, edhe në që fëse komu si ta ceki për teleshikus, po, se këmë dojnë me një shishe të birës, duke se tu e pi birën, po në e këmë thonë zdi se që unë jam si më ka bënon a bio, asë përdori alkohol, asë cigare, asë drogas, që ai përdori për efekt, dhe bëllon për shovë të kongëve i përdori, ndoshta gotën e verës të tornado, se të kjo me shishe të birës, po nuk përdori alkohol. Se më ka shku plët njerës, a më si alkoholist, jo, se përdori hequne. Edhe më njofë edhe gjithë bashkë më të ordojnë Shqipëri në Kosovë që unë nuk konsumoj fare alkohol. Edhe këtu këmë dalë edhe regjisë sonë të dilë sa ma i mërzitur. Tash po unë, se konga e kërkon të pak ma i mërzitë, rëzën të rrëte, mere shishin e birës e rrëja tavolinën, është një kuse për e thaj për e pres dorën, e kështë të këmë dalë, dhe më thonë, pak si e kërkon të konga, mi u përshtot, dhe më thonë kongës, pak me dalë, pak si i mërzitë, pak si i dejur, se u mërzitë atë shumë që mi i këtë dashtorja. Ma bërë një zemër dashtorja, po në fund të dhune, u tregova ndryshe, e fshina zemrën. E fshina zemrën. E fshina në atë në rërë, po. Bekim. Po. Kanga vetë më thejtë duke është një kangë jashtëzakonisht e vjetër. E vjetër. Që jemi rritë me atë kangë, sidomos e din ata gjithë cilët janë marrë me muzikë, po ndoshta edhe ata cilët nuk janë marrë, po e ka kanë dëgjuar. E kanë dëgjuar. Është një kangë ritmike, me një kuptim jashtëzakonisht të mirë të tekst shkruesit të asaj kohe. Të asaj kohës, po. Në thuj, dallimin e muzikës që ti ke kënduar në fillim edhe sot, si e përjeton një dëgjus apo të themi një shikues një këngë, çka duhet të ketë këngëtari që të prek, për me prek edhe dëgjuesin apo shikuesin? Shife, kënga unë, po flasë nga vetja ime, unë i këndoj këngë nga shpirti, si thënë, i këndoj me komplet emocione, unë e fut në komplet në këngë, për çdo këngë, si cere këngë, e ka stilin e vetë, e ka emocionet e veta, a guptonë, si cilja këngë, edhe unë mundone që të fut në çdo këngë, të fut në se sikur ashtu ashtë, se sikur unë jam, tu e edhe përjetoj në ashtu çdo këngë, ose vetë me të të duhe sa tjetërën e tjetërën, unë jam ky originali, do më dhonë se e për e këti, ndoshtë edhe në kitë formë, ta them edhe një, unë duke realizu një këngë tjetër, që do të dalën të ardhmen, unë është shumë emocionu kësa e këngë, si do nësë për neve që jemi jashtë Kosovës e Shqipërisë, ose Shqiptarisë, jashtë vendeve tona, është shumë emocionuse, shumë patriotike, shumë emocionuse, mos harro plisin e barë, thirët konga, edhe duke këndu, këngën gjatë gjirimeve,
Unë këndoja që ishin ati prezent koreografia, 2-3 gra tjera, ato qonin me lot. Po, po, me lot kanë qonin. I thash, mas një asaj, asaj, bërë një dublin e parë, thash, u afrova, thash, ju ludna, largoni një 10 metra më lakë, se du të mimojt emocionet e mije për veti. U jem para kamerë, duke këndu kongën. Ju qonin më lakë, po, jetu në emocionu, asë qonë emocionet për e kongën, thash, çfarë bëj? Kështu është. Dhe që pyetë të më thonë se si mu kap me publikun, të më thonë, unë i baj me shumë emocione këtë këngët, si cëllën stilin e vetë. Po mirë, a duhet të shemë një këngëtar të di të përvecoj publikun, apo duhet ndoshta të këndoj në kohën e caktuar me një tekst caktuar? Po, ajo është shumë reale që dhe më thonë, çdo tekst gjë këngë e ka një kohën e vetë kur ndoshta ajo e ka e prek publikun mas shumë ti. A kupton? Është shumë reale ajo. To është unë, edhe unë kam strategjin teme me që kam prodhu. Kjo është dhe më thonë konga 34 për moment, albumi tem. Për këtë vit, nga Koriku deri tash, 12 kongi promovova, kështë 12 që i për promovoj, kurse kumë realizu 16. Për janë ato promovon ma vonë, edhe dhe më thonë që si cilja kongë edhe ato që i kam i promovu në tardhën, e pres një moment pse e promovojnë këtë fasë. Se unë mendoj që i shembol, së më sezona verore, më ndo që të kemi pa kongë ma verore, së kur që i kongë pa, ose ma ritmike, a kupton, patriotike të lëmë pak nga... Për atmosferë, po, për atmosferë, po, edhe kongë patriotike ndoshta të lëmë nga fund viti, me që edhe janë festat kombëtare, edhe... Bekimi, cilën ma tepër e preferon muzikën, ritmike, balada, apo cilët flejnë ma tepër në shpirt? Po, deri tash i keni ndëgju dhe këngët e mije kanë, po, mënyre ale ndoshta flenë shpirt këngë patriotike mas shumëti. Ndoshta edhe kanë patriotizim më brenda mas shumëti. Edhe kjo më me qenë, ati dhe më thonë, të thëmë kështu eksplodoj, po në këndim ose në video ose në gjera, me asë ishte kënga jem shqiptar, e në ndrat tjera, po unë mundohem që në gjdo zhëndrë në vetë, gjdo këngë, dhe më thonë të arri maksimumin aqë sa mundi mund. Do të thonë, unë këndoj në tri zhëndre, këndoj në zhëndrin e baladave, popullores dhe artistikës. Po dhe në folklor të në mundur. Po, cilë e më të e për të flenë shpirët, Bekim? Po, patriotike. Patriotike, ha? Patriotike, ahte. Të pito me që lejmë tash edhe njëherë, po. Pasi që ne kemi dëgjuar disa kangë ku ti me knarësi këndon kangë patriotike. Po. Më mërë minja se e radhës dhe tjetë edhe patriotike. Po, kështu është planit, dhe më thonë. Pas kësaj kongë, dhe më thonë, do të në shtatorë, do të dalë me kongë patriotike. Vetëm se për të lëshikuesit, Bekimi nuk ka të ndalur me këngët. Une thashë, si dhe mos këto dy vitet e fundit, kur korona i ka pengue një numër të madhë të këngëtarve, të Bekimi ka lulzue diqka, Bekimi. Qëfar do të thotë, mos të ka dhonën, nuk e qenën pozitiv me koronën, apo? Ju e dje, këmë bërë testin, se kam qenë pak me fytë ju mirë, edhe e bërë testin vetë, më me që këtu... Mos ndokujtë nështëta, ndikon pozitivisht korona? Po, ndoshtë edhe ajo më me qenë, se e këmë pas koronën e kanë diku pozitivisht, mirë e keti, është metafore mirë kjo, po ju, shife, ta shumë në shumë aspekte kam një fast mirë. Po thonë shumë aspekte, ndoshta aspektin edhe ekonomike, aspektin ndoshta edhe pjekuris, ndoshta edhe aspektin që edhe korona pak ndikoj që na të kemi pak ma shumë ko, mu marrë edhe me gjëra tjera. E du këtu, në më thonë se me që edhe më punë ose aktivitetit tjera unë daluan, edhe të më thonë unë pata hapsir kohore të mirë na ma shumë me kongë, edhe ja, ta shë kam atë disponimi shumë të mirë, dhe më thonë, për me realizu kongë, dhe më thonë, jam në realizim e si për edhe disa, ose mu të thëmë që edhe 2022 në kam bjullur me kongë. Jo 2023, edhe 2022. Po mirë, Bekim, ti si këngëtar, do thotë viti i dytë i mërgjimtarve që nuk ishin në vendindje dhe nuk u zhvilluan dasmat. Po. Ti nuk ke rrezikue këtë vit shkojsh atje në dasma të këndosh? Jo, edhe këtë vit, domethënë, kum planifikuar që mos dalë me live muzikën me dasma,
me që kam pak një sistem tjetër, du me dal me live muzik, po me 5-6 persona në orkestr, jo me një me organo. Jo vetëm se një. Jo, me dal me 5-6 ose 7, pavarësisht. Kështu tama në orkestr live. Orkestrim kompletuar. Live-it, o do dal mirë ose do dal fare. S'do dal mirë, në atë kuptimin, dhe këtu, kum pas kërkesa për dorës, po kum pas dhe në Amerikë, bilim, Chicago, dhe më ofrun shumë kushtet mira, po nuk shkova. Se me ta thonë edhe drejten, nuk shkova se e logarite për një darsë me humë shani avëne. 7 dit. Po një 2 dit për a darsë, më përshka këtu Zvicër ne kemi ditën atje nata. Du të mu adaptu në një 2 dit, se jam njëri, si gjithë tjerë. Edhe darsë, më dhe ku të kthena nga Amerika me orë këtu në Zvicër, mu adaptu. Pra me gjumë, dhe më thonë, kure logarite një avë dit, humbje. Humbje një avë dit e punës edhe që tharë, dhe më thonë, nuk doje me dojnë me në orkestrën, nuk i njëfsh ato, që me prezentu në orkestrën. Pa më varësështë, dhe më thonë, ploni e me shqit dalë, dhe më thonë, me në orkestrë, 6-7 në orkestrë, 5-6 persona, ta ma... Po, e shumë e qapë. Po, po me... Bëjmë diçka, mendoj unë, bëjmë diçka të bukur, do të kese kostën e vete, jo? Sigurisht, po dhe të mirë besa kostën, po, pa më varësështë, dhe më thonë, po, lëndjen njerëzit kënashti, kur të në ndëgjojnë. Jo vetë mund, është edhe marrë me një kolegë tjetër, ose kolegë, ose pa më varësisht, dhe më thonë, nuk kam ndë një plan fix për moment, po për orkestrë po që do të dalë me orkestrë të lajfit, ta më mirë filtë. Po të themi këtu në Zvicrëve, kem, ke kërkesën, sepse këtu janë disa klube, po. Klube, shembull shqiptare, cilët gjdo në vikend mbajnë edhe muzik live, po, po. Sjellin këngëtarë, ndoshta edhe nga vendlindja atje. Po. Ke edhe kërkesa nga ta? Kam kërkesa, jo edhe... shumë të loja, se me që tash ka startu nga Covid-i, dhe më thonë, po. Tash ka startu kjo punë, kam disa kërkesa, po si thash... Edhe sa është interesimi ytë që të marrë pjesë aty? Interesimi jem nuk është edhe shumë i madhë madhë në këto pjesë në këto lokalet e vogla, me 100 personë ose 200. Dhe më po, nuk po thëmë se nuk marrë pjesë. E qa? Po, pak i shofër e thonët se... E, pak letjese, o jam darsëm, o jam me një lokal më të vogullë, me një më të palë, dëshira e me është që të dalë me një orkesër të mirë, të paracit mi sa ma mirë, dhe më të bajmë pak muzikë ma kualitative. E, po, Bekim, këtu është ideja e me. Ne po afrome, ndoshta dhe nga fundi e emisionit, pak qudia, shumë shpejt. Doshta me tregullu në histori, po... Pa tjetër, ne jeshtë marim... Jeshtë muzikës tregojt diçka. Se muzike, atere, roje, berbera... Atere, tregoj edhe këtë storje, që t'i këthemi pastaj edhe kangës, po. Për promovimit të kangës për sot dhe cila do të publikohet në YouTube. Ja, është një story me, ta them kështu pak, një story me dy story dalin, është me punë skimi, së unë edhe... Mirë, unë përthem vetëm se njëna të regoja. Njërë, okej, okay, do të regoj njërë e lidhë dhe dytë në bashkë. E pasaj, e lidhë, pikrish dhe shtatë temë, lidhë tjetërën. Shqipë, pak edhe, do iki pak edhe për publikën të tjetë, se pak ma interesant dhe që më slatëve vetëm për muzikë edhe për berbera, po me që unë shumë pa jam aktiv dhe me sport, do thonë. Që jam shumë aktiv në çdo bro me ecë dhe sot ku me cilin. Po është historia që do të tregosh apo? Po tash e tregoj po me skim, domethënë para ca viteve, se unë preferoj skimin, bëj skim kur kam kohë domethënë. Këto vitet e fundit më pak, edhe isha në skim me një shokun tem këtu në Zvicër. Edhe ishte shumë Togenburg, ishte shumë te poshtë ajo. Po. Po. Edhe diku në Bjeshk apo? Po, Bjeshk, po Bjeshk këtu, në Bjeshk të Zvicrës, edhe këtu si janë domethënë pistat, ato pistat po? Për skijim janë me ngjyra, domethënë e verdhë dhe kuqe, e rrezikshme dhe zezë, po. Ashtu që nuk lejohet, domethënë ose shumë e rrezikshme. Po. Po, kjo pista jon ku futëm na i kaloi ngjyrat krejt, se ishte jashtë këtin vet. Nuk ishte ngjyra. S'kishte ngjyra, se ishte kështu. Po është kështu te poshtë. Edhe me atë kolegun tem, s'kan pas shansë të ngjyrosin aty. Realisht ishte ndalushme muskim aty, se ishte për skim, ishte shumë. Po i pamja dy para neve, po të kishin qenë profesionistë, nëse kuptum që ato. Edhe ato, pëlqen shumë, po pak si me shpejtësi, se ishte shumë, edhe me shpejtësi. Dhe ki kolegu jam, sa, dhe unë ti a... A ishte Zvicra? Jo, ki kolegu jam shqiptar. Shqiptar. Po, edhe, tha, a jelë shvenë edhe na. Po na shqiptar, pak edhe, pak, si me thonë, pak, nuk thujna na ju. Pa me ndu fare, thonë, po më rajde. Edhe sa fillum do më në skim, mërshit, edhe ishte bora, me thonë, një 20-50 cm, por funi ishte kretë akull. Edhe kështu shumë të porë, dhe ekstrem, edhe na nuk fillum drejt, po fillum anash. Po,
Na lush me zonin isha, e zotin isha Allah, prekmi me najguri, në ndale i guri, se edhe onash, frika ishte, shumë e madhe. Po duke, duke rëshit e onash, duke, duke ndale me një, si thoi, me një qubë, ose me një thera. Po, thera, po. Po, thera, ose me najguri, edhe pushojshmi. Po i banëm, me thonë, një 20 minuta, ato i banëm një 5 minuta të Zvicrant, po thomë, na i banëm 20 minuta. Edhe na pritën ato dy skijator që i para neve, na pritën poshtë, dhe kur zvritëm, na, duart roketën. Pa ku merë dhe i nati. Tha, bravo. Tha, që fa bravo, tha, që 5 minuta, na 20 minuta. A tha, na imi, tha... Të rritur. Na imi profesionista, tha. Na imi profesionista të skijimit, na i kemi shkollet të skijimit, tha, po ju, tha, bravo për guximin. Ta thëmë edhe këtë sa shife, për guximun, edhe kisho ku jem, ashtë, kush nuk e din, ashtë skijatorje këtu në Zvicra, Simon Amani, a i kërcen, ka 150 metrë, 200 metrë, ashtë për guxim, ta shëllune edhe në lëshona ata këtë kërcej. Si bënë tokë nuk e di, vesh, për guxim. Ta shëllune një pytje, pasi po, ju të dytë shqiptarë keni qenën. Po. Kur keni filluar nga atje lart, lishonit e poshtë. Po. A ju ka thonë dikush nuk guxoni, edhe ju vetëm se nga inati keni filluar? Nuk na ka thonë inati shqiptar, dhe... sigurisht inati shqiptar, do jam shqiptar, inatin e kam njëjtë. Kret shqiptar. A ju thash do dikush? Po s'na tha kurkush, po na si pop që ato në shun, na i pi inat edhe na lëshum. Historia ditë lidhet bash në atë vend. Vlojem nga Kosova, vinte edhe i preferon skim edhe dëshmi në skim, bashkë të gëmë burga ti, edhe a i ma erë të lëshu me skia, unë pak ma vonë, edhe ishte nalë me një vend, ku ato me snowboard, e kishin rrugën e snowboardit, edhe kërë nalë me mprit mund, dhe sa dhionë, edhe sa erë dhe ati, më tha vloj, tha, e shof njoni kështë eronë të tukë ati, tha, shqive, tha, se që i ki zvisronë, tha, më duke të rapi lifti, se ishte në lift, pa i lifti një 20 metra i lartë. A e du këtu, edhe unë, u kënë shkova e preka, thash, halo, a je mirë? Tha, mirë, pëse shakiti? Thash, jo, thash, më tha, ki vlo, jem, se ti ke rapi liftit. Jo, jo, o s'kom rapi liftit, tha, po ki vlo, jo, tha, ka qenë rrugën e snowboardit, tha, po, për, tha, unë isha ashtë shpecit madhe, po ishte një ngritur kështu, pa. Edhe në bikokun e vlo, tanë, tha, këm kërci, tha, shqy, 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 se i thavdojem, tha, për mi flok të mija, tha, ka shkuaj, vjuf, tha, rrën tokë, tha, po, tha, ka rapi natit, tha, jo, thash, po, ki vlo, jem, thash, ashtë turisti Kosovë, thash, po, ma mi të lanë, e këto dy storit janë për skim. Une uroj, faleminderit për këto storje që i treguva, une uroj që edhe në Kosovë skimi, edhe pse ka filluar, por të arrije atë kulminacion, me se Bora është ndryshe nga Zvicra, ndryshe është në Kosovë. Bekim. Bora është një Borë, por në të kuptimin ndoshta... Ma shumë ma pak. Ma shumë ma pak, ati e ke fjallin. Se nuk e ditë ose ma pak, por ata reagohë. Mirë, Bora është e bardë, bekim, po ka dhe të kuqe. Po ka të kuqe, ta ku më thonë, pa. I di unë e bi përseriti vetëm se fjallit të unë... Jo, ta ku më thonë kështu mirë private për Bora në kuqe. Bekim. Do me tregu këta, po qka, jo. Hajde, të regoj pra dhe këtë, për të lejë edhe këtë edhe pasaj kishtë temi kangës. Po, për të leshikus, dhe dhe mos një kishtë postu një në Facebook, se ishte shqyqyr që në ra bore barës, në ra bore e kuqe. Po. Edhe unë i shrova e muslimët, o muslim nga vjen bore e kuqe, edhe muslimi më përgjysh, bekim, tha, vjen nga pluhur e kështu që vjen, tha, nga Saharat të kështu, tha, dhe bo, tha, e kështu, tha, shio, muslim, tha, shë e bo të mërme nga, dhe me thonë, nga pluhuri, po bore kuqe, kara, dhe bo, bajt, bo, bëse me mund të men, viteve 20 ose 50, më thonë viteve 50, kështë rëllën Kosovë bore kuqe, taman e kuqe, po bore kuqe vjen, dhe me thonë, kur ozoni vjen nga atmosfera, stratosfera, futën në atmosfera, edhe në gjyros, dhe me thonë, Boru ku ta kapi me të kuqin, nga ozoni është kja. Do thotë... Nuk e astronaut, mos së fund të astronomi. Unë i përdori këto fjallë, gjithmonë bore e kuqe, do thotë e kanë nxehen, edhe është skuqur, është skuqur, e kanë nxehen, por kërë nxehen, por e botuj, shkijet botuj. Edhe ta këmë thotë... Atëre pra, ti këthemi kangës për gjithë të lëshikuesit bekim. Po, orda. Unë e kisha pas dëshirë, vetëm se shkurt, ta këndosh kështu live, si që je, vetë më thejtë, duhet një dy reshtë, ashtu. Kjo është vetëm se për teleshikuesit, që t'i këthemi kangës, t'i apëm pak, të themi në këtë kuptimin zjarmi, për teleshikuesit, për adhuruesit tu të muzikës që i ke, dhe
Promovimi do të të publikohet, pastaj do të flasim edhe për këtë. Unë e thash edhe pak më herët se me zërin ku pas këto 3 ditë pak penges, po... Po, ashtu si që jes, po... Po, vetëm të të dua, e tash më ke haruar, e tash më ke haruar. Mua më harove, tjetrin dashurovej, tjetrin dashurovej. Pra, të nderuar të leqikues më saroni, në ora 21 është publikue kënga nga Bekim Ibrahimi, cilën do të gjeni në YouTube, vetë më the të dua. Bekim, ku në cilën kanal gjindet në YouTube? Po, këngët e mia janë të arkiva, YouTube, që i falenderoj shumë dhe arkivin për bashkëpunimin e mirë. Këngëra pra e gjenë edhe këngë vetë më the të dua në arkiva YouTube. Në televizionin të Syri TV, pa tjetër edhe ne në faqen e televizionit Syri do ta publikojmë linkun. Faleminderoj shumë. Edhe në Facebookin tem, edhe ja, mediumet e tjera. Pra, dhe gjithë ata të cilë dojnë të dëgjojnë këngën dhe të shofin sot është publikuar, është realizuar dhe kënduar dhe gjiruar para 8 muive, thabe kima? Po, në tetor, 2020. Do thot, në vitin 2020, sot publikohet, Bekim, unë uroj që promovimi i kësaj këngë që sot publikohet, vetë më thejtë dua, uroj që herën tjetër do të këndosh edhe kangën zbashku më thatë të dua. Po, është mirë, po. Do t'jemi ne, sepse unë e them me qëllim këtu në televizion, ne jemi zbashku dhe do të qëndrojmë zbashku. Kjo ishte vetëm se pak në formë metafore për teleshikuesit. Bekim, çfarë ju thu për këtë këngë teleshikuesve dhe adhuruesve tu? Unë do t'i përshëndes gjithë teleshikues të adhurues të mi, pra ndëgjim edhe shikim të këndshëm me edhe me këtë këngë. Të falim dërej e ty, si moderator edhe këtë televizionin tantë të vësyri, që me të vërtet është një knarësi kur vjenu këtë në mediumin tantë. Bekim, unë të falenderoj shumë, unë të thash ne jemi në shtëpin tonë këtu, është kënaqësi dhe krenari dhe unë ndjej vërtet themi atë dashurin më të madhe edhe pse nuk jemi në vendini, po përmes dritares televizionit Syri ne mundomi që t'jemi sa më afër vendinis, atje t'jemi një urë lidhëse mes të mërgimit dhe vendinis atje. Bekim, unë tëmë thuju natën e mirë edhe thuj të shqyqojnë edhe të përcjelin të klikojnë këngën atje. Ta mbaroj unë emisionit, mund të ashtalur rolin me moderatorit. Atere pra, unë të dashur të leshikues, ju përshëndes nga zemra dhe ju bashkëdhetar të nderuar cilë tjeni këthyër nga pushimet, nga vendlindja, ata cilë të janë këthyër, ju them se e keni gjelleru e këtu vendin të këne, kurse atje kam betën pak më ndryshe. Ju përshëndes nga zemra dhe e lusë Bekim Ibrahimin ta përfundoj emisionin e kësaj mbrëme, emision kulturor me këngën cilën e ka promovuar vetë më the të dua, do thotë. E bëjmë Bekim Ibrahimin. Do e provojt me që edhe nuk jam moderator, po të le shikus pra edhe më dhe në fund emisionit ju falimderit shumë që në shikuat dhe respekte, pra shimin e herë tjetër. Natën e mirë.